Londri o i lindum për animator, na për hotela. Mu pas konë që kë animator në hotela në Dubai. Ky 50.000 frankë që muje kishtë. Ky veç bakshish që kish bo 50.000 frankë, po ego nuk e len, se ky kujton se din ma shumë. Nëse Londrimin Ludo e sheh veç në hotel me 5 star në Dubai, dancing, Ajo ku. Çka po do me thonë këtë sen? Ludo, pse e ke thyer Londrimin duke i thënë animator nga Dubai? Ai mendon se kam thyrë, por Edhe unë mendoj që e ke thyer. Ky mesi me kon suportus, me kon do me thonë inspirim, ky zgjedh me ta. Ludo Lee. Pse je friksu? Pse? Pse je friksu? Pse? Pse se dhe publiku e ka kuptu me çfarë tendence e ki thonë qatë fjalë. Je ti ai që munohesh do me thonë njerëzve m'ja myt ondren, pse? Se thjesht e kini inat edhe e kini dashni shumë të madhe për veten edhe jep e mbi vlerëson veten, ti je personazh kryesor, thjesht je hije. A pyetje? Ti je arroganti më i madh i këtij shtëpi. Jo, Pasha arroganti Zotin. edhe mendjemadhi Mendje madhi je ti. shtëpisë je ti. Unë e shoh me. Mendjemadhi, Po, kësaj shtëpie je ti. Ludo Lee, demotivuesi më i madhi i gjeneratës. Din mu shit mirë, je i but, por ta ka nxjerr Ludi ti një anë e të dhim shumë Ludo e është. ka Që ata nxjerr nuk i anën gjë e Dubai. Ludo Lee, shembulli për mos mu ndjek. Ti me mbush me dashuri. Që e zoni bukur, hajde shpirtit knoft, hajde. Ajo si ti E ka zonin tepër të mirë. Le, por zot e por zot së më pengoj. E qa një, qa pret këmi, a bo edhe unë nge nge, nuk bi nivel tonin, Ludo. Kur të rritësh folim, okej? Nuk i ku me sulmu, në loj, po ka është çështjet personale. U, personale ti mu? Personale është që kjo. Ti mu shka? Ti për çka folësh personale, ti kapesh në karrierë. Në momentin e dur ja kam nxjerr pikën më të dobtën se e ka dhe kam kuptu një sen. Është shumë mendje madh, është shumë ignorant. Pse o ignorant? Se s'ta shka ti thosh ti, mendimin ta nuk e respekton. Shka mas shumë ti më ka çudit, është qaq fals në shumë sene se s'ta merr mendja. Ka kontroll Lodri Klodin, a Klodi Lodri? Londri Klodi. Grazie. O i dashurum ta, o i dashurum. Unë s'jam të kuptu. Po, pra ne e ka pyet ai, që ja ka bë pyetjen, ai e kështu. Edhe i falenderoj se erdhë momentin e kohën e dur për mja. This is Big Brother. E ti ki fol për karrierë teme, non stop. Ti ki fol për shka gabim. pas. Ti kjo ofendu gjuhë As lehtë. mos i he mu aty në Ti kjo pjesë, je bo ofendu, bajat, ti ofendu sa është. Ti ta kam zërë një anë, Mr. Perfect. 50 herë i ki Angeli përsërit që shtëpies. të sene. Lodrem po vjen keq, s'du me ta kallëzu veç të kam zbulu në matën 9%. O, Rrito, o adoleshent i vonuar, rrito, top. rrito. Lodrimi është shtu, O, ata janë adoleshent shtu. i vonuar, Kur me mri rrito. Lodrimi shtu, duhet me bo shumë. Që ky, mo e men, është qaq gacë e fshehtë se s'ta merr mendja. Una? Unë jo gaz, vulkan jo.